Ditën e premte, drejtori i bujqësisë së rajonit Korçës ju ka kërkuar fermerëve të bashkojnë prodhimet bujqësore për të qenë konkurues në treg. Ky është Jorgo Braholli, një nga fermerët e njohur në fshatin Dvoran, i cili ka sipërfaqe të tëra të mbjella me dru frutor. Sipas tij, vetëm duke bashkuar prodhimin, fermerët nuk lejojnë grumbulluesit të jenë faktor me çmimet në treg, por për Brahollin fermerët nuk e kanë kulturën e bashkëpunimit. E vetmja fenomen që ndodhi si vjet është që fermerët janë të pabashkuar, ndërsa tregtarët janë të bashkuar dhe vendosin një çmim. Dhe fshatari pasaj është i detyruar që ta jap me atë çmim që kërkon tregtari. Kur e kundërta është në treg, konsumatori e blesh shumë shtrenjtë. Do të thënë, kumbulla merret me 200 lekë dhe konsumatori e merr me 1200 lekë të vjetra. Në të njëjtën linjë është edhe fermeri potencial Ylver Bylykbashi, kur tha se përsa kohë fermerët nuk bashkojnë prodhimin për shkak të kostos, nuk do të jenë imponues në treg ndaj grumbulluesve. Bashkimi fermerëve për kushtet specifike që ka Shqipëria është domosdoshmëri absolute për arsye sepse duke u bashkuar ata ben më konkurus, ben imponus në vendosjen e çmimit në treg dhe kështu ndryshon raporti. Me nuk ben grumbullusit përcaktues të çmimit, por ben prodhusit. Fermerët nuk bashkohen për arsye, siç e thash, të asoj traditës që kanë patur ish kooperativat bujqësore, pasi ata e dinë se duke u bashkuar do bashkojnë dhe do të andajnë prodhimin në mënyrë të barabartë. Por ky qëllim bashkimi nuk u e bashkon prodhimin dhe e ndanë për pjesin drejtë, por se cili shet prodhimin e ti, por e organizuar në një qendër grumbullimi. Pra i shet 100 kuintal, a i fermeri që ka 10 kuintal, do shet 10 kuintal, pra nuk ka barazi. Mosfitja e prodhimeve bujqësore i ka detyruar fermerët të dalin në protesta, ashtu si që ka detyruar të mos vilin më shumë se 20% të prodhimit të kumbullës dhe qershis, ndërko që për 2 vitesh nuk kanë shitur grurin dhe misrin.